go, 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 go. Tick, tick, boom. Eli, Urdhëro. Moj artiste s'ka dume. Po lërë vara. Më gjithë mos i jep zë fjalës Si jam zë ati. Fjalës ati them, se s'ka vlerë. Tallen, nuk i jam zë. No. Edhe unë bëra gabim që i ktheva. Ati, i za ati, e kupton? Bëra shumë gabim dhe unë. Pse? Po s'ja vlen fare, ore. Si vlen po? Nuk ja vlen fare. Është ylli, e kupton? Është turp, është një turp i madh. Më të na pas ka ushqim në jetët e që. Flak hedhësi, kupton? Ai ylli për atë jeton, për atë gjë jeton, ti kthesh përgjigje. Unë i kthej përgjigje. Unë i kam dhënë jetë yllit tij. Po basta, ishte? Ishte. Mrome? Qa thua, po? Ylli ishte turp të Zotin. Po qa bënte, po? A si gjami qa bota për kot? A nuk është as Ylli, as Andrea, as Andueli problemi o plak. S'ka qenë një herë. S'kan qenë një herë ato të tre probleme o plak. Problemi ka qenë udhëheqësi shpirtëror. Edhe është. Andrea, hajde zgjo. Anduel. Anduel. Qa, Sa ka? Si qotë kjo më dalë për që? Su. Su, su. Su. Iku e në kjo ditë. Ja, ku i kë edhe dy ditë. Ha? Edhe dy ditë. Edhe dy ditë. Morë për punë. Tre ditë. Në i të premte, kafe. Hajde, do bëj ka një kafe. Ja, zu jam i smu. Iku, iku dhe kjo ditë. Iku, iku. Që, që. Andrea, që. Ylli, se ba, që. Që dhe me nerva komplet. Me nerva komplet, pra. Lake, unë po iki të visha. Po do vi edhe unë, po. S'ka problem, rini, shihni, i boj unë dal nga dal, deri në orë, deri për prime kako. A Vetëm nuk mund të shkosh. O Lake, thirr në një nga ato, o Lake. Unë thras një nga ato, jem të rezini. S'ka më, unë shkoj vetëm. Po jo, pra se s'le, jo, jo. Se s'lejohet? Shkoni të dy, se do merrem unë Kush s'lejohet? me këtë punë, okej? Kush s'lejohet? Oe, po prit me një sekondë. Që me ato të presin, o, s'ka Eran. kryefermer, jam sot vetë Eran, kryefermeri i vetës një time. minutë. Urdhë, Shkoni bashkë, unë do merrem me këtë punë, dakor? Po du me të lënë vetëm. Po ç'ke ore ti, nuk flas me njeri, unë do kem punën time. Please, sir. Mirëmëngjesi. Ki. Po, po më duket. E janë i motra. Lage futi herë dhit. E janë. Mbylli e, atë e, erën. po Pse i shkova shumë me vonë? Angjo, Ha. futi herë dhit. Mbylli atë erën. Mas Po te po, shko ku të është ajo tjetër. tjetra, o Lake? Ha, Ku është ajo tjetra? Qi, ku vje? A se për fesllik e ke bërë, më të më gjithë. Hola Gilda! Vetëm hape çik të lutem. Hec, Eli, hec. Do të ndihmoj. Ja mos ka lidhje. Vetëm kur bje gongu duhet me hik normalisht. Ta përshëndesim Dardana. Kën? Dardana. Dardana! Ta përshëndesim Dardana. Do të çojmë Plevicë. A, be, më zëda. Dardana! Pse? Baso flen te lavenderi. Jo, ka ikë te stalla. Duhet të përshëndetemi me Dardanën. Ha? Duhet të përshëndetemi me Dardanën. Pse? Po, do të shkojmë Plevicë. Ara, Dardana. Hajde. Hajde, më ma vogël. Ara, basta. Ara, janë. Logu, Dana. Shkojte, poste. Shkojte. Dhe në minën. Në shpirt i vogël. Gjogu. Gjogu. Hajde. Bukra dhjetë. Hajde, me larë. Luj edhe ti si njerëzit tash. Mirë? Shko. Shko edhe knaqu. Hajde. Bye. Hajde, Dardana. Hik. Ne. Hajde. O si njeri, për zotin. Do i kështë zoka? Do i kështë zoka? Ha. Ok, së do të E, ha. Në ma puzën, në ma hundën të unë. Ik, pirdha. Se mos të ke bërë në i lojë Anduel, se po, më ke mërzit shumë nëse është lojë. Këtë pjesën e Dardanët. Si the, shiko? Se nëse e ke bërë lojë. Bo lojë. He. Mirë. Se për zotin ke mërzit shumë. Hajde, Dana, hajde, hajde me motër, hajde, po ty... Hajde të shpiti vogël. Dana! Hajde. Dana! Hajde, po ty të ikët më jo... Dana, është të rritë. Hajde, hajde. O, me në ka, burr, me në ka. Në vetë. Anë të fita. Hajde, Dardana. Hajde. Jo, po t'janë poshtë dy durë, dy durë poshtë kështu. Se Edhe kur vje funi këtu, këtu, e kupton thonë, se jo është artist. E që artisti jeti? Pse artistët? Është shumë e dhimbshme, është mjerane, si, si, nuk sillet kështu artisti, thotë. Se me demek artistin duhet ta rrafësh, ta shash, ta bosh edhe të ulish kollën. Artisti thotë, prit se jam artist, unë, e ja ku jam, gjuj vlla, faleminderit. E kupton ti, ti po qa, për që po qa atë? Për këtë gjone? Kam unë. Sepse më pëlqen valla ajo që bën ai jashtë. Më pëlqen valla, s'e mohoj dot. Po ajo që bën këtu bën është për të ardhur keq. Më thuaj një herë një skeç kur ka bërë. Që kisha shumë, unë kur mora vesh që ishte këtu kur e gjeta, që e takova, thashë unë, do më kënaqë ky më të shumë nga i batut në një. Sikur kishin ardhë, e kanë ardhë gabimisht, kanë ardhë me gabimin më të madh duke menduar që të debatosh, të bërtasësh, të dominosh. Kanë ardhë, si kanë ardhë. S'e di si kanë ardhë. Nuk e di si erdhi. Nuk e di. Ore në finale në je, s'e mori vetë. Jo dhe. S'e mori vetë dhe pikë, unë vazhdoj t'ia them. S'e mori vetë, vetë e ka marrë Big Basta, Big Mama, e ka marrë me mund në publiku. Po ti, ti të dhe Amalia. Aj me lia, valla. Po jo, po i frike se ti shkon qaq për shoqni, e kish pështu shoqen e vet. A? Ti shkon qaq për shoqni, e kish pështu shoqen e vet, po i fryti. Se ti dalë në sit kjo me dikan. Ish dalë me A i s'e lë njëherë të flasë atë të shkretën. A? S'e lë njëherë me folë atë të shkretën. Po pa, ja, vërtet është po... Ajo le të thoj sa doja, ja po të po të se unë nuk s'më komandon një, po ne po të shikojmë çdo ditë. Çdo ditë. Sa fillon një muhabet, po lemi, lemi, lejemi, lejemi. Më shumë më vërtet e kam thonë, po e mbyll gojën. Mm. Sa e ka bo kjo neve shele, shele. Shumë herë kanë ngrit, janë ngrit një zërin dje. Po, po lëm, ore, lëm. Edhe në moshë jemi. Po lëm të flasë, Masi kjo ka ka femër edhe po viktimizohet edhe në moshë jemi. Ja, ku është? Po, i tha. Ha? Sot, një herë sot Big Jo, unë, unë i thash prom. Ja, me vetë një femër. Thash Big Mama, thash që sa është, thash asnjëherë thash s'o viktimizu. Kjo nuk u vogël i këput, bam, bam, mrehet për punët si, si kau në sherre. Mrehet për punë. Ku e shifni femër një? Base te stalla, te stalla s'ka qenë. Ku është me burri Albanës, këtu them. Base te stalla s'ka qenë shumë, po punë të tjera. Ku është të tjera e kena bo ne? O ty po kom frikë, bre. Po te stalla e nuk di që ke stalla 20 minuta. Si, si Andueli. Si Andueli mos. Shkon Dika se Andueli gatun lanë shplan dhin. Formë për po, po, formë për të Një patate vetë me qërën e të itin të levit. S'brëndë. Të po të sistemu toka, të sistemu domate. Ah, po, për alergji, gjallërim, gjallërim shtëpie, element kryesor. Dëgjo, diçka se Ka burra këtu që asnjëherë nuk kanë lajt e. Kush? Ky ka lajt e kum pa. Fol. Kush? Një herë, dy herë ka lajt. Ka dikush asnjëherë. Si e? Mama. Ti ke lajt, ti ke lajt. Mama. Ha. A ja, po. Po e vërtet. Edhe fakir kur e bërë. Veç fakir ku jeni kon një dy herë. Kur? Asnjë. Kur? Unë i kom. Unë. Ai do thoj kam të vaj soviljon, po i ai s'di me ngryt tenxherën. Ja me çfarë. Ka që nuk e ka fshi asnjëri. Kur? Banjon, kur se ka. Kur? Krejt meshkujt, një herë, një herë, Po e kanë trek. Shkoni hani bukë, se unë s'kam oreks tani. Kam pirë kafe. Ulu për respekt, ri 5 minuta dhe Mirë. qovë. Ikni tash. Hajde, po shkojmë. Gjo mu, mos... Po pra, po shkoni hani, se unë s'o bëj... Shive, ne po shkojmë, po, po fillum, po fillum me bë kështu kunja e gjona, unë e morr pjatën çohem Po se pra, s'kom unë nerva. tani vazhdoni se unë do bëj çik gjërat gati. Hajde, gjo mu, mos u... Bëje këtë dhe pa... Bjeri knej. Ulu karrige, çek, edhe ik. Ma morë fjalën nga goja edhe sa i shkathët je o zot. Gojën e ki me vetë një ndërum. I mrekullueshëm. Faleminderit. Unë boftë me. E them me vërtet. Shumë. Ko, mos... Ju boftë mirë, faleminderit, po. Na këne ha me mu. Jo. Nëse ke, hajde direkt, mos i bjerë kakina. Pse ka kush kin? Ka. Andrea ka duelin. Kina lindore. Ha. Që Andrea? Po që është pala që më direkt, ose hajde të jem direkt. Ha bu. Pse që, që të falesh? Të fjalë që e përmendesh. Kofsh bektash e merr vesh. E di ne shumë. Për mbramë po thonë? Po. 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 Ok, faleminderit. Që thash? Se ma njeriut me bo llafin. Dhe diçka tjetër, po. Që tha? Ato njerëz që vinë ulen me ju nuk janë artista. Jo. Po. Nuk e thash këtë. Mhm. Ai më tha artistat, Okej, kam shok artista, tha, edhe i thash, ata që janë me ty, ose s'janë artista, ose nuk e sjell ndonjëherë me ata, si e sjell me mu. Nuk janë artista, tha, këto që ulen me ty, e ndigjova shumë mirë, po nuk reagoj. Ja, mirë, qofse... Ja, faleminderit. E, qofse e menon kështu, okej. E vërtetë. Dakor. Me atë e ndigjova. Edhe për respekt, faleminderit. Me që e ke marrë kështu, Që shmënot, që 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 shmënot, që ti nuk i flet atit. E kupton kur bën llafin me një artist që ti s'e mendon edhe ti që je artist. Ju bëftë mirë. Faleminderit. E kupton se kjo gjë është ka ka një unitet Viktimizau tash mos ha buk. Viktimizau, viktimizau e mos ha buk tash. Edhe kur ti e ushqen atë njeri që zihet me mu, kjo do të thotë që je dakord me atë njeri. Edhe ti kur ja han bukën dikujt na mos e shaj mrapa shpine. E ke hongër deri sot. Deri sot e ke hongër edhe ke sha mrapa shpine. Kështu që vazhdo. Ka të hongë buka, ha mos të hongë, vazhdo. Ylli, sa të virrakja duro. Të hongë buka, ha mos të hongë, vazhdo, mos më viktimizo këtu. Hajde. Zotnia. Hajde. Viktima, viktimizohet ta 24 vjeçar, 25, po jo 50 vjeçari. A për shumë do më thonë kishë ti ushqe? Sa tha shtu se më prami, për prejme e rujt, ja tregoj kush artist. Për që, e po, ve që është, tha, Dhe e bërë. Ti ata që i ushqen. Tha, viktimizimi është. Ti që, që tha? Që tha ti ata që i ushqen? Jo, ti ushqen dhe me ti ushqesh... I ushqen... Ti tregoj me... Hmm. Që artisti, po unë ju tregoj ma vonë. Po, bravo. Tha ti ushqen, tha njerëzit, tha edhe në fund ju kanë tjetra dhe me kishe masa ti me njëherë. Jo, jo, kjo kishe pe marrë diçka dhe për ta provoj edhe se s'jam mund, ta dhe. Jo, dhe me ku bë nervoz, kris po ha edhe ajo. Mm. Se gjirin po ja man. Të lidhën, të lidhën për kërthizë. Hmm? Janë të lidhën, po kanë një kërthizë. Ne bëjmë edhe çfarë don, ne bëjmë çfarë don, i ftoj, i thirri, va kam shkru bukën, nuk jem si ato artisti që ulen han vetë edhe nuk thirri ty me hangër bukë. Mbi gjitha jam njeri. Mëso dikush artist, deri sot këtu në fermë, që na ke palu, më përfshirë edhe mu, edhe krejt je ti. Ti je ai artisti, që e super artist. Që nuk ndalon të këndut, nuk ndalon të të lujt në piano, në gitarë, pa marrë parasysh provokimeve, debateve, edhe e ke një hit, sa 25 vjet karrierë tona. Mm. Na mbledhi shket kongat e mia të Linarës Bastës, qa që ke atë hiti. E kjo gjo, ju vje inat ta pranojnë, po mu s'më vje, unë përkulem, edhe i du njerëz, artisti i di njerëz të vujtun. Njerëz të vujtun e një mbështet, ai që ka vujt e din, e nda mbështes, sa here. Njeri që ka prirje, e që do me gjithë shpirt, e ka vujt për ta rrit, nda mbështes. E vërtetë është keq ato Big Mama ndojmë. E vërtetë është Android veç pak, Android pak këto, e ki pak të madhe. A bre, ky me di... S'ki s'lena serios më po me po. Mos ma ngër buk njeri, po s'na por. Ne e tjetra kështë. Shim shëndu Big Mama, edhe ike. O është duk dika. Që të ne bën. Është S'ka lidhje, nga merë. Nuk heshti, nuk heshti. Menimi të në, menimi të në është që ti me bo buk. Mm. Menimi të në është me ardhë ata dhe mos më hangër buk, ose me bo naj zes, që me të shti ty me bo buk vetëm për neve katër. Pa, që me dalë ti ata. Që me dalë ata tani, edhe me ardhë këtu, me thonë, për neve s'pas ke boa. Po unë s'jam ata. E, i ka bingo finalja. Se si mas te, si, si mund të kështë të bo? Qka? Randi, me marrë Linarën. Po ky për veten e vet e ka bo edhe Allah i koftë se e boni për veten e vet. Po ky, që p'i thot tjerëve m'ja lënë sfidat shoqes vet, ose pse s'pja lëni Elinarën sfidën ose diçka. Ky të shkon qaq shok, edhe të shkon qaq që pe don Elinarën, e kish pështu Elinarën. Po, e kish lënë sfidën. Po, e kish lënë sfidën, edhe qao. Kur... Ama ky e qiti keq vetëm për bukë. Po, o ti, e, e jetë unë një që në të thonë, të unë vetëm të unë mundu me ma qit ftyrën mu, e veç jënë të unë ngul për vete. Qit më mu ftyrën. Dhe i djeta pas sa hangër bukën, kë ka konë buka e mire, jotja se çka ka. Du me hangër? Se e ka bo ajo, me që ja pas kam hangër bukën. Ha? Me që ja pas kam hangër bukën. Se këto janë, e kupton? Karrigja ime, buka ime, gjoja ime, e boj unë, edhe ma ha ti bukën. Të ka bo bukën, thot Ylli, edhe ja ke hongër bukën, ke fol mrapa krahës. Ylli mos e fut fare në refene. Po jo më nuk e... Ylli... Qip, qip. E bëjnë bukën me marrë kredit, nuk e bëjnë bukën se vërtet e ndjejnë. E bëjnë me pushtu shpinë. Dhe, që s'e kam kuptu në këtë gjë, e kam kuptu, po, më kupton, ka një... Të tërë e kemi kuptu në këtë gjë. I kam fol për sytë e tu E zoti e di E mi Kur shiu të troket në xhama Të merr malli për mua Çdo natë pres dielli të lind Të më sjellë lajme nga ti Çdo ditë hënën përcjell Që të vij të flas me ty Të të thot sa shumë të dua Të të thot sa shumë po vuaj Të të thot çele dritaren Sillmi këtu dy sytë e tua Të të thot sa shumë të dua Të të thot se sa po vuaj Të të thot çele dritaren Sillmi këtu dy sytë e tua. S'di të batu se s'jam mësuar Le t'më thotë dikush këtë mall Unë s'i dashuar Le të ndodhë ajo që Zoti im ka shkruar As mëngjese dhe as netët Pa ty s'i dua Le të ndodhë ajo që Zoti im ka shkruar As mëngjese dhe as netët Pa ty s'i dua Dielli nën kupë të qiellit Ja ku iku dhe kjo ditë Hëna fshehur nën përrua Se nuk ka lajme nga ti Të më thot ç'bëjnë buzët e tua A jetojnë ato për mua Kur shiu të troket në xhama Të merr malli për mua Thot ç'bëjnë lulet e tua A jetojnë ata për mua Kur shiu të troket në xhama Të merr malli për mua. Prit, prit, se do ta knojmë gjithë, jam i sigurt. Aga, ma e mend këtë foto se... Një sekond, ma e mend këtë foto se s'ke për ta pa më, aga. As forcat e nenes, jo mund të besi. 1 milion, 1 milion, 1 milion. Trëndafila Ai, o ta zemrë. Ti dhuroj, ti dhuroj, ti dhuroj I ke pa Rezizoj, rezizoj, rezizoj. Me sa duket dhe kjo natë Do fle jashtë Aja ka, ta qitë jashtë. Në verbi Në matikën Do brezove Jorgjica, Jorgjica Se për ndryshe Moj privadonën Jorgjica, Jorgjica Në matikën të brezove Jorgjica, Jorgjica Se për ndryshe privadonën Jorgjica, Jorgjica Koj! Jorgjica, Jorgjica Jorgjica, Jorgjica Jorgjica, Jorgjica Në zemër të griza Do ta shokët je i marë Jorgjica, Jorgjica E unë për ty më ndeza zjarë Jorgjica, Jorgjica Më shokët je i marë Jorgjica, Jorgjica Unë për ty do më ndeza zjarë Jorgjica, Jorgjica Jorgjica, Jorgjica Në zemër të kisha Jorgjica, Jorgjica Për të kisha Dal gjyshe për gati Tu ishe ti për Frederik Docin. Tu ishe titu në male kodër Tu i me klyre gjithë me dorë Veç një kopsh ma bukrin shkodër Breve flok. Ty të qeda lule bor Je vogël, moj e lot Ty dërgoj unë ta mot Ta sa mot unë ty dërgoj Zime ty jetën të qoj Eja e lule bor Se me ty o thur kuror Ikma sana sabah E fitova këtë sfidë, ca lash, Zemra ime e di. lash kemën, lash edhe dhemët, lash, qa. Një gjo, Andrea, njoh shumë njerëz që ju kanë dua lënë jetën. Paqe, bukuri, dashuri. Jo, Randi. Njoh njerëz që kanë lënë jetën për një qëllim dhe se kanë fitu, edhe se kanë pas. E kupton? Sfida sot, unë kam qenë i vetmi që e kam ditë që ti do ta fitosh me Yllin. e Yllin Basi. dhe me Elinan. Dëgjoj, mos ma trego se Nuk nuk ka pi koka aty. Dëgjoj Randi, nuk më prek. Ajo që më prek është konteksti i audiencës. Është janë ata mbretërit. Po, është. Ne jemi kikerik. E kupton? Gjithçka ka qenë këtu nga data zero, nga momenti zero deri në momentin 1000, duhet ta kuptosh që është thjesht një lojë. Unë kam kuptu gjonat e mia, Po, po. e kupton, gjithkush që ka ik, ka kuptu gjonat e veta. Kjo nuk duhet të të bëj krenar, kjo duhet të të bëj përgjegjës. Po, normale. Suksesi nuk është arritje. Suksesi është përgjegjësi. Në qoftë se do që të ecësh përpara. Në qoftë se do të Ma kupton, ne jetojmë me i botë sot që s'pyet njeri as kush je, as sa lek ke, pyet sa like ke. E kupton? Dhe kur vjen puna ke like-et, e kupton, janë ato që rrinë gjithë ditën në internet. Por, nëse ti ke një qëllim që të bëhesh dikushi, duhet të bëhesh dikushi për Zotin, jo për njerëzit. Po, normale. Edhe po, Okej. po, për Zotin, për... Kaq. E me që jam, me që jam Dhe unë e respektoj e kupton ë, ë, vendimin e audiencës, respektoj sakrificën tate, gjonat që kam i kam thonë aty, qa ke ti avantazh për mua dhe qa je për mu, për mu nesër në qoftë se kam dy variante të zgjedh Andrean për një punë që unë kam, se kaq kaq Po, po, varet, po, po, ose të zgjedh dikë tjetër, unë e di që ty të njoh. Po, E kupton dhe kaq. Në Do këtë të pikë- zgjedh në bazë të interesit tim. po, E Ram, duke qenë që Dhe ajo çfarë nuk duhet të bësh në jetë është të gëzohesh. për dështimet dhe fatkeqësitë e të tjerëve. Po, është vërtet. Mos e bëj kurrë Jo, jo. dhe do ecësh përpara. Unë besoj në këtë pikë. Unë t'jap dorë. A, pra, sa desha me thonë. Po të gëzohesh, a unë sinqerisht, Yllin nuk do ta uroja me shpirt edhe nuk do ta përqafoja. Një gjë Randi, ka gjëra që bëhen dhe për sfidë edhe për gjëra. Loja ka mbaruar, Rand, Unë loja. po t'i them këto gjëra kur t'i thotë Erand Sojli, Erand Sojli flet vetëm sinqerisht. Po. Nuk di kështu sepse ma e men nga mu. Sinqeriteti çorodit. Po, është e vërtetë. Tani duke qenë që loja ka mbaruar, të të gjithë jemi në final, në të pestë. Tani unë mu më pëlqen shumë se ti je shtrivi dorën i parë, se unë çështu e thon. Po ja, Po, ti edhe domethënë që është rritë, e, Është shumë kënaqësi e madhe, dëgjo, shiko, shumë unë kënaqësi i e madhe që ti lam respektoj gjithçka mbrapa. fituesit. Të lam gjithçka mbrapa, Maroj. duke qenë që ishte në kuadër Që do të lojës. thotë, duke respektuar Andrean, unë respektoj audiencën. Po, është e vërtetë. Kaq, Okej. tu maroj. Kaq, Zoti rujt. It's go, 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 go. Tick, tick, boom.